qeveri është, më thanë, në të keqin i shtetuarve. Ju pëshini që çdo ditë po varfrohet. I pagun sot dy fish, më thanë, energjinë elektrike. Vetë kuruar, në pushtet bilim një video u bo virale, kam pa ka thanë, Kosova ka energji shumë, po flenë një energji, kur të vim pushtet ka me qenë energjia ma lirë. Sa pagotash? Dhe më thanë, dy herë kanë shtrejtu energjinë elektrike. Si ishini deklaratat e Kurtit që mund të zhduket opozita nëse do të ketë një proces të parakushëm? Ajo është veç andër e tina paralizushme asë njerë se opozita nuk zhduket. Asë njerë, ma qëtëtarët e kam pa, se ku ka shku Kurti, që ka ba. Mundet me u përmbys rezultati? Normal që mundu me u përmbys me këta që ka ba, dhe tash në rezultatin njak me u përmbys këtyre në zgjedhje lokale si Lidhe Demokratike e Kosovës. Se dalojnë zgjedhjet lokale me ato. Nuk mund me dalu dhe qa shumë kur, e kam pas 51% që dhe i kanë sa komuna i kanë. Po normal tash që mund me pas prap diçka se këtë buxhetin e kanë qitë komunat ku jënë vetë ku dhe heqen. Gatë komuna, hej, kryetari i komunës Prishtinës punon më shumë se qeveria. I para të mundu mi anë dalë hyrat vetanake, hyrat e kretë, cilat sëndazhe. Sëndazhet paguhen. Për qytetarët, sëndazhen e kemi paguar. Ka e dinë se si qëndrojnë. Në Edina Shqena, sepse nga kanë kalzu qytetartë, edhe kena një program që kena bëma herët shumë, me 200 ekspertë, kena program që na upim fletat, pe pikës 7, dialog dhe qesëm të parin, u dina ju nuk përmuni me pas konsistencë në një qëndrem. Na shumë konsistent jena. Jeni fut në takim me Lajçakun, keni thonë nuk na i ka tregu draftin, pastaj keni thonë që... Apo shë di shka qëtu? Apo shë? Pastaj keni thonë që e kemi lezu draftin, një antar i partisë, një kryetar i partisë opozitare ka thonë, e kam lexu, e kam komentu. Se s'po fol për njerëz të tu, kur kreti jepen qëndrime ndryshme. Janë edhe asociacione kom pranuar. Normal që paguhet, edhe këtë herë u pagu. Sondazhi qysh u dal nuk është realitet ajo. Sepse na takojmë çdo ditë me qytetarët e Kosovës. Ata që bëjnë sondazh janë kompani. Edhe ata nuk janë shoqat humanitare me e bë sondazhin papore, edhe këta parti politike interesohet për çështje të caktuara. Unë ne dhe që po shkon atë gjë dhe kena me pa. Për shkak të profesionit tim, zgjedhje të gatshëm për shkak të profesionit. Nesër kur do jemi të gatshëm është një zgjedhje me përmbytje të rezultateve për njëtit LDK-s. Po ka më të kemi shkuti vet. Kur e lyp, si më thon ligji për me shkuën zgjedhje. Po këta kanë thonë që kena më qenë zgjedhje në gjysmë mandatit. Kur një hap se kanë bërë. O, ju një të qu vetën zgjedhje vet. Nuk guxojnë. Kryeministri Kurti është të qu vetën zgjedhje vet. Kristën anë. Kaq për shkak se Eti testin e PISA shumë i lartë. Besimi në zotrin Kurti është shumë i lartë për shkak të qëndrueshmërisë. Çka ka bë? Çfarë qëndrueshmërie? Buxheti qëndrueshmëri me asnjë parem suar si çeli buxhet. Buxheti më i lartë në historinë e Kosovës. Ka inflacion normal që. Buxheti më i lartë në ushtri. Çka ka bë?